E kemi një takim tash me të gjithë ambasadorët të cilët janë të akredituar këtu në Prishtinë, në Republikën e Kosovës, por edhe me diplomatë të tjerë të vendeve mike. E kemi një takim në orën 11 e më pastaj e kemi edhe një drek pune me emisarin e veçantë të Bashkimit Evropian për Ballkanin dhe për dialogun Kosovë-Serbi, zotin Lajçak. E më pastaj do të mund të flasim për këto gjëra. Po për çka të fakt tema do të diskutojmë me ambasadorët e Lajçak. Do t'ju tregojmë se çfarë tema do të diskutojmë, por gjëja më e mirë që filloi sot është projekti Superpuna. E tash nëse dalim prej temës rinisë, ata që janë më bashkëtri, mund të flasim edhe për asociacionin e për dialogun e për zotin Lajçak e për zaventsin tim Beslimi, po pasi ta kryejm takimin dhe drekën e punës.